Jo, e ja dhimi, do të të prezentojmë e këta fëmijët e vegjël që janë këtu. I kapa në grup. Përshëndetje, si jeni? Ktheu pak nga kamera. Mbajni maskat, mo pse i hiqni? Shumë bukur. Nga ju, nga cila shkollë jeni? Nga Ismail Qemali. Nga Ismail Qemali, ë? Jeni bërë bashkë sot? Po. Ku i keni gjetur maskat? I kemi bërë pikërisht për karnivalet, sepse kemi pasur një konkurs edhe prandaj. Vërtet? Po. Ju i festoni gjithmonë karnavalet? Jo, është i rrallë, por që kemi bërë diçka, dhe me thonë, për si konkurs që kemi pasur kundër shkollave tjera për një është i rrallë, por edhe një në klasën e 5. Kush fitoi te ky konkurs? Akoma nuk është shpallur fituesi, po për sot kemi ardhur për ta marrë fest këtë. Për të marrë këtë festë. E diti pse digjet dordolezi? Jo. Për të hequr tijat. Për të hequr të këshijat. Ore, po ti, ku e ke gjetur këtë maskën? E ke bërë vetë? Jo. Për çfarë, ku, çfarë është kjo maska? Se gjithë përshoni shojmë ja venecianet. Ha? Si? Me shkojmë në këtë. Me këtë një gjanë pa kjo maska? Dërkuc. Me dërkucin, ha? Po, këto vajzat këtu, si janë veshur? Si u duken karnavalet sot? Janë gjithë vetë super, gjithë gjë shumë e bukur. Aha. Keni përgatitur në një këngë, në një vjersh për karnavalet në këtë periudën? Kemi bërë këta tre, kemi konkurruar për, kemi bërë një këcim dhe një pantomim. Edhe një kërcim dhe një pantomim, jeni bërë gjithë bashkë. Po. Po bejte kush bën këtu nga ju? Bejte. Është ndonjë nga çunat që bën bejte apo nuk bën asnjëri? Nuk bën, nëse kanë talente. Ore, ju si shkodran që jeni, dini të bëni bejte? Po. Diçka. Kush do ma bëj një bejte mua? Po jo. Di të bësh bejte ti? Eja, si quhesh? Ema. Ema. Ema, sa vjeç je ti, Ema? 10. Edhe ti je tek shkolla Ismail Qemali? Po, te shkolla Ismail Qemali. Okej, mirë, do ma bësh një bejte mua? Apo e ke pak të vështirë tani? Me thuaj atë që ke. Atë që ke, thot djalja. Okej, okay, po fillojmë me të parat që shpesh nxjerrin të palarat. E vërteta, e gënjeshtra do na tregojnë që të dyja bashk në një vend rrojnë. Ja, kjo ishte okay, ndoshta për të treguar për të vërtetën edhe për gënjeshtrën. Dhe na duhet thimi ë në këtë periudhën e real fake news. Po.